në përmjet reklamave ata u bën thirrje llapjanëve që t'u japin votën. Pas në këtë mënyrë, tre kandidatët për kryetar të Podujevës nga Hëna, kur edhe nisë zyrtarisht fushata, votën do t'a kërkojnë edhe në një formë tjetër. Këtë do t'a bëjnë online me që masat antipandemi u andalojnë tubimet me më shumë se 5 persona. Kemi një grup të rinjsh që janë duke përgatitur, domthonë prej nesërve të fillojnë, prej kur shpallët zyrtarisht janë zgjedhjet, që të punojnë edhe me këtë formë edhe me këtë metodë. Kemi një grup të rinjve që janë të përgatitur edhe besoj që do të arrinë me shpërnda edhe mesazhin tim, po edhe programin e LDK-s. Megjithatë, garuesit e zgjedhjeve të 29 nëntorit po dalin edhe në teren. Shpejtim Bulliqi i lëvizjes vetëvendosje që në këto vizita pati në krah shefin e partisë, thotë se fushatën do ta zhvillojnë konform masave kundër koronavirusit. Përmes këtyre platformave ndryshme virtuale, besoj që një numër relativisht madh këtyre kontakteve do t'i realizojnë pa ndonjë pengesë. Zakonisht takimet tona nuk e kalojnë grupin për 5 persona, dhe në ato raste kur mund të jetë 6 apo 7 persona, ne domosdoshmërisht jemi me masa mbrojtëse të gjithë. Pos formës online, plan programin e vetë për Podujevën, Partia Demokratike e Kosovës synon të shpërndaj në çdo cep të qytetit. Me ekipën time rektorale do të takoj shpi për shpi qytetarët e Llapit për të ofruar programin zëdhor dhe për kontaktuar me ta për të sqaruar për ofertën tonë. Ndryshe nga ky qytet, fushata zgjedhore në Mitrovicën e Veriut ka nisur më 12 nëntor, pavarësisht se zgjedhjet mbahen në ditën e njëjtë, më 29 të këtij muaji.